Po e marrja me madhe e Allahit është me shku apet zgjedhje. Duhet me zgjedh presidentin. Unë e këshyra parlamentin pramë, ju afroj LDK-s, kryetarin e kuvendit, nën kryetarin, po këta po menojnë veç më hip në qeverie. Me vjedhë edhe qatro që u bet, edhe tjetër s'po menojnë se popli u ngëp me ta. Popli u lodh me halle me derte, rryma e shtrejt, benzini shtrejt, danaund me probleme, edhe me shkua apet në zgjedhje është marre për ta Evropa edhe bota ato. Kush është fajtori sipas juve? Sipas neve, ose sipas meve, fajtor është, mos t'ja vetë kë ky, krejt janë fajtor, po masi ka vyt opozita më kam ngulje mat e zhagiti këtë parlamentin, veç për me rrëzue Albin Kurtin. Fitoj edhe ma shumë, tash të jo, nuk mund është më konë kryetar, nuk mund është më ato, po po dojmë na më konë kryetar. Na që është me je që është ushte. Votat nuk i kanë. Anaj nënshkrimet, po thënë, me një nënshkrimet. Zgjedhje që të një kryetar, nuk e qesin. Unë nuk e di çkar gjenë gjënë ose çkar politike mendojnë, po tisha, më ngu mu populli krejt, as nësë isha dalë më zgjedhje. Se e barun, a marrë me bo tri parë zgjedhje, ose katra më këzët, mrena një viti. Kjo ka pa ndodhë, nëse s'gaboj para se disa vite, ka pa ndodhë në Belgjik ose Bruxelles, nuk e di që aty, 4 vjetë e ka zgatë qështu të e ka zgjedhë parlament. Po ja, këta nuk pe di që ta politikanë tonë, a janë moment krye që hala shtetin se kanë krye, jemi shtet formues, jemi të mënu me këty, sa për në përkosë. Sa është të në përkrah Amerika dhe Gjermania të diku, se në moshin edhe që ato më në këty shpinën, na ka horë mos thëmësh, ha? Ju faleminderit shumë. Sho, s'ka përse çdo të mirë, veç për mendimin tem, u duh me zgjedh një farë mënyre që me zgjedh presidentin dhe me vazhdue. Se populli në varfi është. Mendimi jem kishte me qenë nëse i lejohet opozitës me zgjedh një president, pse mos me zgjedh nga opozita, le ta zgjedhin. Po kjo vetëvendosja nuk po don me zgjedh opozita, atëherë ma mirë le të shkohet në zgjedhje. Fajtori kryesor dihet vetëvendosja me në krye Albin Kurtin. S'di ç'a të them këtu, ka bre njerëz shumë të mirë, unë e kisha qitë edhe Arsim Bajramin, është një njeri akademik i shkencave, akademik është shkenca, është i mirë për mendimin tem, po ka dhe tjerë plot veç. Kishte me qenë mas miri një që s'është edhe partijak. Këto kisha ma mirë kishte me qenë, si mas mendimit tim. A duhet me shku vendi në zgjedhje a me zgjedh presidentin? Jo, mas mirë a ka me mujt me zgjedh presidentin. Jo, pushteti po mundohet bëhet, po opozita nuk për përkrajnë. A duhet me përkrah sipas juve? Duhet me përkrah.